sot në hapësirën e intervistës do të flasim për situatën e pandemisë. Jemi në kushtet kur Europa po përballet me atë që konsiderohet një val e katërt e COVID-19 dhe arsyet duket se janë të shumta. Në Shqipëri ndërkohë kemi një situatë normale të paktën me atë që paraqesin shifrat, megjithatë do ta analizojmë edhe këtë pjesë. Kam në lidhje të drejtë për drejtë kryetaren e Federatës së Mjekëve Shqiptar në Europë, zonjën Aurora Dollenberg nga Gjermania. Zonja Dollenberg, ju përshëndes. Faleminderit për komunikimin me Radio Televizionin Ora. Përshëndetje, edhe juve faleminderit për ftesën. Dua ta nisim me atë çfarë po ndodh në Europë, sepse mediat po shkruajnë shifrat dhe dhënat po analizojnë në ditët e fundit për një val të katërt të prekjes të shtimit të numrit të prekurve me COVID-19, por njëkohësisht edhe një rritje të numrit të viktimave. Cilat janë arsyet që disa nga vendet kryesore në Europë po rrezikojnë të kthehen në krizën e fillim pandemisë? Sikundër te Gjermania që ka arritur për herë të parë një shifër rekord në incidencën e rasteve të reja, mbi 1000 raste të reja në një Bundesland të caktuar të Gjermanisë, edhe shumë vende të tjera të Europës po ashtu ka një rritje me tendencë në shifra ekstreme të rasteve të reja, duke e theksuar faktin që kjo vale katërt, edhe pse kemi një vit që e njohim tashmë pandemin, kemi një vit që po vaksinojmë, përsëri kjo vale 4 mund të jetë shumë e rrezikshme. Shenjat e para ne po i dallojmë në Gjermani, ku kemi një mbingarkesë të spitaleve dhe të shtretërve në të reanimacionit, kështu që zyrtarisht Gjermania e ka shpallur këtë situatë ku ndodhemi tani, një situatë krize për të cilën duhet të merre dhe masa urgjente. Ndërkohë, ndër masat e para që janë duke u marrë, cilat janë? Sepse Gjermania është pak e çuditshme në fakt sepse ka një mbulim vaksinimi, pra popullësia është vaksinuar më shumë se 80%, ne e kemi analizuar bashkë edhe në këtë studio. Si shpjegojnë këto të dhëna dhe cilat janë masat që po merren? Është vërtet që mbi 80% e popullatës gjermane kanë marrë tashmë një dozë dhe 65% i ka marrë të dyja dozat. Pra në ato ashtu quajtur minimumin e imunitetit të tufës ne kemi arritur tashmë dhe përsëri po ndodh ai fenomen shumë i çuditshëm edhe për ekspertët që pandemia vazhdon të rezistojë jo vetëm vaksinës, por edhe në kohë. Pra pas 2 vjetësh pothuajse pandemi vazhdon që virusi të mutojë, të shfaqet në forma nga më të ndryshme duke e ulur atë efikasitetin e vaksinave që kemi dhënë dhe duke u përhapur në mënyrë të dukshme më shpejt se sa në fillim. Në qoftë se do i referohemi rastit të koronavirusit klasik, pra atë që erdhi nga Kina, dimë që ishte një person infekton të 2 deri në 3 persona. Ndërsa variantet momentane që dominojnë në Europë, që është ai varianti Delta, një person infekton 8 deri në 10 persona. Pra kemi një shumë fishim të infekciozitetit, por edhe të rreziku e shmëris përsa i përket ecuris klinike, pra rastet e rënda janë më të larta. Kështu që kjo është dhe arsyeja që edhe përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë, jo vetëm në Gjermani, por në gjithë Europën, kanë dhënë shenjat e para të alarmit që masat duhet të merren tani dhe jo kur të jetë shumë vonë. Kjo ishte e pritshme duke marrë në konsiderat edhe mbrojtjen që ofron vaksina, pra për aq kohë sa vaksina mund të na mbrojë, do të kishim edhe këto, do të kishim të dhëna më të lehtësuara dhe tani jemi në këtë situatë. Është vërtet që ishin pak të pritshme, pra me të vërtet është kapur në befasi gjithë politika shëndetësore botërore, sepse pritshmëria dhe plani ishte që me arritjen e 60% që të vaksinimit të popullatës do kishim një kontrol shumë të mirë mbi pandeminë, por virusi me të vërtet po na surprizon duke arritur që të thyejë edhe barrierat e vaksinës. Së kemi parë që edhe pse për shumë pacientë mund të jenë të vaksinuar, ata përsëri kanë një rrezik të reinfektimit. Edhe ata të cilët e kanë kaluar koronavirusin me sukses, përsëri kanë një probabilitet të lartë për të infektuar pikërisht për faktin e thjesht që mutacionet e reja të COVID-19 janë me të vërtet pak më ndryshe nga varianti klasik dhe i thyen barrierat tona mbrojtëse, qoftë natyrale, qoftë ato përmes vaksinës. Kështu që pritshmëritë tona janë thyer në mënyrë të dukshme dhe prandaj edhe planet e urgjencës që po hartohen momentalisht janë pikërisht për t'i rëndësuar ose për t'i theksuar edhe më tepër masat mbrojtëse, qoftë maskën, qoftë distancën sociale dhe
Pesha kryesore tani po i jepet dhënies së dozës të tretë të vaksinës, pra rifreskimit me një booster si një ndër mënyrat më të sigurta për të dalë nga kjo situatë krize ku ndodhemi momentalisht. Ju përmendët variantin Delta, që është shumë, do me thënë, infekton shumë më shumë, pra disa herë më shumë se sa varianti i parë kinez. Varianti Delta Plus apo variantet të tjera qarkullojnë gjithashtu në Europë dhe në Gjermani? Po, është vërtetuar tashmë që 95% të rasteve të reja në javë janë gjithmonë nga varianti Delta. Dhe varianti mu që ishe para arsi, këto janë dy variantet më dominante, po Delta është në mënyrë të dukshme mbizotrues dhe njëkohësisht dhënat e studimeve të fundit tregojnë që është pikërisht Delta ai që ka thyrë dhe barrierat e moshës. Pra, në qoftë se gjatë gjithë pandemisë kemi bashkuar që fëmijët, gratë shtatzana ose gratë që sapo kanë lindur kanë pasur një mbrojtje natyrale ndaj koronavirusit klasik, varianti Delta nuk e njeh më këtë rregull dhe po prek edhe fëmijë, moshat e reja dhe fëmijët, prandaj edhe në fillimin e kësaj vjeshte u dha shumë rëndësi vaksinimit të moshave shkollore pikërisht nga që varianti Delta është kërcënim dhe për fëmijët. Lidhet ky shtim i rasteve edhe me faktin që janë rikthyer në shkolla fëmijët apo edhe studentët në auditor? Pra mund të presim që një situatë më të përkeqësuar. Është shumë e vërtetë që ky është një ndër arsyet e përshpejtimit të përhapjes së infeksionit. Hapja e auditoreve shkollore, universitare, administrata publike, të gjitha këto shumim të kontakteve ndërnjerëzore, pra kontakteve sociale, mos respektimi ndonjëherë në mënyrë të paevitueshme edhe të distancës sociale. Shumë shkolla kanë hequr edhe detyrimin e mbajtjes së maskave në gjatë mësimit në përshkolla, të gjitha këto faktor kanë kontribuar që të ndodhemi në këtë situatë kur incidenca rasteve të reja në zonat caktuara, si në Gjermani, por dhe vendet të tjera e ka kaluar shifrën 1000. Është e gabuar kjo heqja e maskave dhe në shkolla tani në këtë moment, pra duhet të rikthehen, duhet mbajnë rigorozisht? Definitivisht, kjo ka qenë ndër debatet më të zjarta, po e quajmë jo vetëm në EU, por në të gjitha edhe ministritë e shëndetësisë në vendet evropiane, që a duhet a bëjmë detyrim mbajtjen e maskave në ambientet e mbyllura, qoftë shkollore, universitare, dhe përgjigja është definitivisht po. Janë shifrat ato që na detyrojnë dhe jo patjetër etika mësimore do e favorizonte një mësim pa mask, sepse dihet që jo vetëm nxënësit, por dhe studentët, edhe pedagogët ka nevoj për oksigjen, ka nevoj për një farë lëvizshmërie të lëvizjes pa maske, por fakti është që pandemia është akoma midis nesh. U krijua një iluzion si pasoj rënjes së shifrave, sidomos gjatë fillimit të vjeshtës, si pasoj rritjes së numrit të të vaksinuarve, të gjitha këto na krijua një ndjesi pozitive që pandeminë e kemi nën kontroll, por dimri me sa duket do jetë shumë i vështirë për të gjithë dhe në qoftë se tani nuk kontribohet qoftë me matjen e maskave në mënyrë të detyruar, qoftë edhe me rritjen e presionit në thonjza tek profesionet të caktuara, siç mund të jenë ato të mjekësisë po, por edhe të pedagogjisë, profesionet të cilët kanë kontakte të shumta sociale për ta marrë vaksinën, spiralja e vazhdimit të kësaj pandemie mund të bëhet me të vërtetë e pafund. Po t'i analizojmë ato të dhënat që ju thanë, po njëkohësisht dhe po t'i shtojmë edhe faktin që ka skepticizëm në disa vendet e Europës për vaksinën, për shkak të disa teorive konspirative. Çfarë duhet të ndryshojnë në këtë drejtim? Është vërtet që ata të cilët deri tani nuk kanë dashur që ta marrin vaksinën, me siguri që do vazhdojnë me qëndrimin e tyre dhe do e refuzojnë në vazhdim marrjen e dozës së parë, doza e tretë është e përjashtuar te kjo kategori. Për ta përmirësuar këtë situatë tek skeptikët, faktikisht duhet të rritet sa më shumë transparenca nga ana e ministrive të shëndetësive përkatëse për të treguar cilat janë studimet që kemi deri tani, duke shkuar ndonjëherë edhe
edhe vetë tek pacienti, pra duke bërë atë komunikimin personal, individual me pacientët të caktuar, me këto përqindje të caktuar, të cilët sidomos kanë edhe pozicione drejtuese ose pozicione që kanë kontakt me nxënësit, me studentët, pra me masat të mëdhenj njerëzish, këto persona nuk mund të lihen pa u koshëlluar dhe në mënyrë individuale për të rikujtuar që janë vaksinuar në nivel botror 600 milion banor ose qytetar dhe të deri tani kemi pasur shumë pak raste të ralla që mund të kemi pasur efekte anësore dhe frika e dytë që ka sidomos mosha e re në Shqipëri është ajo e fertilitetit që deri tani mjaftohet të marrim shembullin e Portugalisë ku 98% që është një popullat po ashtu e re si edhe Shqipëria dhe Portugalia 98% janë të vaksinuar prej një viti tashmë dhe vazhdojnë që të kenë fëmijë të shëndetshëm të numri i shtatzanive dhe të lindjeve vazhdojnë që jetë shumë dhe nuk është përshkuar asnjë efekt anësor. Pra këto janë dy argumentet kryesore që mund t'u sjellim atyre që vazhdojnë që të jenë skeptik. E qartë dhe mbi to pra duhet të luftuar fort dhe duhet të rekomanduar bërja e vaksinës. Po t'i referohemi rastit të Shqipërisë, ju e njihni shumë mirë, keni të dhëna dhe detaje edhe mbi atë se çfarë po ndodh në vendin ton, po statistikat thonë që të paktën në 2 muaj rastet e infektimeve kanë ndenjur në të njëjtin nivel, të paktën 500-600 brënda ditës dhe numri i vdekjeve është i ulët, fatmirësisht. Ju si do ta vlerësoni gjendjen në vendin ton, sepse duke sikur jemi jashtë kësaj Europës pavarësisht se virusi gëlon në të gjitha këto vende? Në që se do e krasojmë dhe me vjeshtën e vitit e kaluar me pasur nëse kujtoheni një situatën gjashme. Pra, pas kalimit të virës, ishim akoma në shifrat të ulta, moti i mirë në krasim me Europën veriore, vazhdojnë që të jeti pranishën në Shqipëri, pra është një vere të zgjatur Shqipëria, ka një mot shumë të bekuar dhe për saj për këtë pandemisë e kufizon atë numrin e rritjeve të rasteve të reja, shtu që moti është një faktor së dyti fakti që jemi një popullate vogël dhe një numër vdekjes ose një përqindje ulët për Shqipërin duket në nivel evropian ose në krasime popuj të tjerë shumë të mdhenjë duket gjithmonë shumë e ullet dhe së treti fakti që edhe numri testimeve mund jetë pa tjetër i ullet. Pra edhe sa e kërkojmë ne numrin e sakt të infekcioneve të reja, kjo varet nga testet dhe në qoftë se këto janë të pakta, delet dhe shifra e ullet. Të treja këto faktor, them që shpjegojnë shumë mirë një akoma një nivel të ullet të infekcioneve të reja dhe të vdekshmërisë në Shqipëri, por dimri është akoma i gjatë dhe para përgatitje duhet të fillojnë që tani dhe jo kur shifrat jenë ekstreme dhe të gjitha në kohën pastaj që pse nuk u reagua në kohë. Ndërkohë sa i përket procesit vaksinimit, në Shqipëri po ecën me ritme të ngadalta edhe pse ka filluar që të rekomandohet doza e tretë tek fasha mbi 60 vjeç, vazhdon skepticizmi tek shqiptarët, sërish nuk janë të bindur për ta bërë vaksinën. Qëndron në faktin që në fillim është përdorur këtu vaksina kineze apo ndoshta lidhet edhe me ato arsye që ju përmendët më herët që duhet bërë një punë më e mirë nga ana e autoriteteve për t'i bindur dhe për të cilë argumentat pro vaksinës. Do thoja të dyja janë, kanë qënë një pjesë e arsye sepse Shqipëria akoma të mbetet kaq skeptike. Patëm një startim jo shumë optimist, fakti që për Shqipërinë, edhe pse jemi një vend me të ardhurat të ulët, unë e cilësoj Shqipërinë me një nivel inteligjence shumë të lartë dhe fakti që kjo popullat u servir me ose u vaksinua me vaksin kineze, pra një produkt që ishte më i lirë se sa në vëndet e tjera, kjo gjë kryovi që në fillim një skepticizm, fakti që një përqindje ullët pati mundësin ose akces të vaksinat më të shtrejnë të BioNTech-u ose Moderna, kjo për te skepticizmi të vaksinës kineze e theloj dhe më te për të ndjenjën e mosbesimit dhe të diskriminimit për qëhem klasor ose profesionalat, disa që kishen profesionet e mira ose mundësimet më të mira ekonomike, morën vaksinën në shtrejnë pjesa tjetër vaksinën më të lirë dhe kjo kryon pa tjetër një ndjenjë pa kanaqësie dhe refuzimi në fund të fundit ndaj ofertës që bën Ministria Shëndetësisë ose vetë sistemi shëndetësor në Shqipëri. Pra kjo ishte
startimi jo shumë i mbar i procesit të vaksinimit dhe së dyti fakti që në Shqipëri nuk është se janë të disponueshme gjithmonë vaksinat të cilat janë të dëshirueshme nga popullata, qoftë BioNTech-u që dihet që është më e sigurta, dihet që është e vetmja që mund të jepet tek fëmijët dhe tek gra shtatzana, pra vazhdojnë që të ketë një mangësi në vaksina në fund të fundit. Dhe ajo që thatë edhe së fundi që këshillimi në nivel individual nga mjeku i familjes, nga mjeku ambulator, me të vërtet ka çaluar në mënyrë të dukshme, sepse nuk është pjesë e rutinës së mjekut në Shqipëri që të ulet 20 minuta gjysmore me pacientin dhe ta këshilloj atë me studimet më të fundit, të dëgjoj shqetësimet e tij, të dëgjoj frikrat që ka, dhe jo ta quaj që në fillim mungesë njohurie ose ignorancë nëse refuzon vaksinën, sepse mund të themë në nivel evropian, kjo kriticizëm ka qenë shumë i lartë. Ka qenë më tepër ato masa detyruese, mungesa e hyrjes nëpër restorante, nëpër kino ose të marrit pjesë në jetën sociale që i ka detyruar qytetarin më tepër ta marrë vaksinën sesa dëshira e tij e lirë. Kështu që nuk është vetëm fenomen shqiptar ky skepticizëm, por është në nivel evropian, por shoqëria dhe ministrit ose qeveria vet ka investuar kaq shumë, qoftë me këshillimin individual, qoftë edhe me detyrimin indirekt, duke kufizuar ata të vaksinuar, që ka çuar që tashmë në nivel evropian 60% janë tashmë të vaksinuar, kurse Shqipëria mbetet për fat të keq tek 30%. A është justifikuar ky skepticizëm për vaksinën kineze? Çfarë tregojnë të dhënat? A mbron ajo si vaksinat e tjera apo përshëndia është pak më e ulët dhe për këtë arsye ekziston edhe frika për të mos ta bërë? Është vërtet që efikasiteti i vaksinës kineze është pak më i ulët se sa të BioNTech-ut ose të Modernas, pra që në fillim kemi pasur shifra të cilët shkonin deri në 70% efikasitet, por atë që harrojmë të gjithë, jo vetëm shqiptarët që janë brenda në Shqipëri, por në nivel evropian, që vaksina kineze, edhe pse është më e lirë, është e prodhuar në mënyrën më tradicionale dhe më të sigurt të mundshme. Pra nuk është një vaksinë me vektor gjenetik, por është një vaksinë shumë tradicionale si ato që njohim deri tani. Prandaj edhe toleranca nga ana e organizmit të vaksinës kineze është shumë e mirë. Në qoftë se flasim për efikasitetin, edhe pse 70% ne e kompensojmë këtë efikasitet pak më të ulët se vaksinat e tjera, duke e dhënë dy doza dhe një rifreskim pastaj edhe me një dozë të tretë. Dihet që rifreskimi ose boosteri ka një ofron pastaj një mbrojtje që e tejkalon dhe dozën e dytë, madje në nivel kohort çon deri në 20 herë më të lartë mbrojtjen se sa dy dozat paraardhëse. Prandaj do ishte një thirrje e mirë për të gjithë ata të cilët janë tashmë të vaksinuar me Sinovacun, që ta bëjnë rifreskimin me dozën e tretë për të mbrojtur me të vërtetë nga të gjitha variantet e reja, sidomos Delta, që dominon edhe në Shqipëri. Në Shqipëri po diskutohet Green Pass apo pasaporta jeshile për të përdorur edhe në transportin publik apo edhe në bare dhe restorante, megjithatë është vënë re dhe një fenomen shqetësues, nëpër emisione investigative janë denoncuar fakte që po merren dokumente false të vaksinimit. Ku do të na çojë kjo pasaportë jeshile në Shqipëri? Është e aplikueshme? Ekziston rreziku që të na çojë më shumë drejt falsifikimit të dokumenteve sesa drejt një procesi real vaksinimi? Unë me shumë keqardhje e them që ky është me të vërtet fenomen shqiptar, jo evropian, që tendenca për të falsifikuar dokumentat është vënë re edhe në fillim të pandemisë këtu në Gjermani dhe në vendet e tjera që pikërisht brenda komunitetit evropian, e komitetit shqiptar, më fal, është kërkuar gjithmonë nga ana e mjekëve shqiptar, sidomos janë në Europë, që për hir të këtyre frikrave që i përndjekin shqiptarët edhe kur janë jashtë Shqipërisë, pra mungesa e sigurisë për sa i përket fertilitetit, toleranca ndaj vaksinës e të tjera, kanë qenë ato refuzuesit e fshehtë, po quajnë të vaksinës, dhe kanë dashur që të marrin një pasaportë që vërteton që e kanë marrë, por në të vërtet nuk e ka marrë vaksinën, kështu që pritshmëria që jetën në Shqipëri mund të përsëritet ky fenomen ishte goxha i lartë, sepse ne këtu në diaspore kemi vënë re për shumë kohësh, dhe është e vërtet që duhet marr masa që të bëhet edhe një shembull tek ata mjek të cilët e japin një dokument të tillë të falsifikuar, me të vërtetë janë gjobat jo vetëm monetare, por edhe në kërcënim të heqjes së licencës së punës, sepse nuk mund të bësh presion tek popullata që ata të jenë të ndërgjeshëm për marrjen e vaksinës në kohën që ata kanë gjithmonë një rrugë jo
ligjore, jo të rregullt, për të vërtetuar që janë negativ në kohën që nuk janë. Pra, është detyrë me të vërtetë institucioneve përkatëse kontrolluese urdhrit të mjekut që këto fenomene të izolojnë në kohë në mënyrë të tjetë që dhe popullata të jetë e ndërgjeshme që ose rrugën e drejtë ose nuk mund të bësh mashtrime me shëndetin që kërcënon jo vetëm ata, por sidomos gjithë popullatën. Vaksinimi i fëmijëve po diskutohet gjërësisht në disa vende të botës ka filluar dhe po aplikohet, në Shqipëri interes nuk ka. Për këtë çështje edhe sipas dhënave të fundit që ne kemi marrë nëpërmjet gazetarës tonë, si është e mundur dhe sa e domosdoshme është vaksinimi i fëmijëve në këtë moment, sidomos ata që kanë probleme me imunitetin? Është përsëri një histori e cila për Shqipërinë me sa duket nuk pas ka fund, që skepticizmi është në të gjitha grup moshë. Në qoftë se ne nuk arrim të bindim dot të rriturit mbi 18 vjet që vaksina është e domosdoshme, që jemi prej 2 vjetësh tashmë në pandemi dhe kjo pandemi është e rrezikshme dhe mund të shkojë deri në fatalitet për shëndetin, atëherë është e qartë që edhe prindrit e këtyre fëmijëve që janë të rriturit pa janë po aq skeptik kur bëhet sidomos fjalë për fëmijë, për shëndetin e fëmijëve të tyre, kështu që nuk jam e çuditur që kuota e vaksinuarve të fëmijëve në Shqipëri të jetë shumë shumë e ulët, dhe besoj që fatura po e quajmë për këtë sjellje jo të përgjegjshme të rriturve shqiptar, të adultëve shqiptar do vi, por uroj që të jetë sa më e lehtë sepse e dëshirojmë që Shqipërisë mos të ndodhi asnjë gjë negative, por nuk mund të pritet që fëmijët të mbeten të pa prekur nga një virus Delta, i cili në mënyrë në nivel botëror po prek sidomos këtë grup mosh. Këshilla ime është për gjithë ata prindër që na dëgjojnë është që ta vaksinojnë fëmijën e tyre sepse deri tani në Gjermani të paktën 45% të fëmijëve, pra pothuajse gjysma e tyre i kanë marrë dy doza dhe 60% i kanë marrë të paktën një dozë dhe nuk kemi pasur asnjë rast të vetëm që të ketë rrezikuar shëndetin ose jetën si pasojë marrjes së vaksinës. Përkundrazi, është toleruar shumë mirë sikundër të gjitha vaksinat që marrin fëmijët çdo vit dhe i mbron ata në mënyrë definitive ndaj varianteve të reja dhe mos harrojmë për sa kohë që vizitojnë shkollën dhe janë kontakt me fëmijë të tjerë, ata janë çdo ditë të rrezikuar jo vetëm nga Covidi, por edhe nga viruset të tjera të ngjashme, kështu që të gjitha këto arsye vlen që prindrit me të vërtetë të dëgjojnë me vëmendje dhe ta ndjekin këto këshillë mjekësore. Nga kjo analizë doli që na pret një dimër i vështirë edhe ne në Shqipëri, nuk mund t'i shpëtojmë pandemisë globale, kështu që masat që ju rekomanduat edhe gjatë bisedës do t'jenë edhe njërë në mënyrë të përmbledhur, pra maska, vaksinimi dhe të vazhdojmë kujdesin distancimin social. Rregullat mask, distancë dhe vaksin vazhdojnë që të mbeten. Kështu që detyrimisht do duhet t'i zbatojmë dhe të marrim masa në mënyrë që të mos përballemi edhe ne me këto shifra. Zonja Dulemberg, ju falenderoj shumë edhe njëherë për intervistën. Shumë faleminderit e juve, zonja Besmira, dhe një fund të mbarë, ju uroj. Faleminderit. Mirë, kemi mbritur kështu dhe në fund të këtij edicioni informativ. Ju falenderojmë gjithëve që na ndoqët. Bashkëmiropafshim.